Bill Gates po planifikon të shpenzoj miljarda dolar që bota të marrë vakcinën COVID-19 sa më shpejt. Miliarderi i Microsoftit Bill Gates thot se ai është i gatshëm të harxhoj miljarda dollar në vaksinat për COVID-19, të cilat nuk funksionojnë, vetëm për të siguruar që bota të marr ato vaksina që funksionojnë. COVID-19 ka vrarë dhjetra mira njerës gjatë dy muajve të fundit, me një shpeci të përshpejtuar dhe akoma nuk as një kur të njohur ose vaksin për të. Shkencëtarët në mbar botën, po garojnë për të gjetur ato dhe kanë dalë me disa kandidat të mundshëm, por nën procese normale, mund të kalojnë vetë muaj apo edhe vite para se të jenë gati. Gates nuk dëshiron të humbasko, Në një intervjist, a i ka thënë se fondacioni ti Bamirës ka filluar të ndërtoj fabrika vaksinash ta një për shtatë kandidat për mtues, edhe pse ende nuk ka as një prov të pa më hushme për ndonjë një për tyre. Edhe pse ne do të përfundojmë të marim më së shumëti 2 për tyre. Ne do të financojmë 7 fabrika, pasi kështu ne nuk humbasim kohën duke thënë në regullë, cila vaksin funksiononë dhe më pas të ndërtojmë fabrikën. Do të jenë disa miliarda dolar që do të hargjojmë në prodhim për konstruksionet. Por disa miliard në këtë situatë ku jemi ku ka triliona dolar. Një mijë herë më shumë triliona dolar duke u humbur ekonomikisht. Ja vlen. Gates me gruan e tij, Melinda drejtojnë Fondacionin Bill dhe Melinda Gates që nga formimi i saj në vitin 1990, fondacioni ka shpenzuar miliarda në luftimin e sëmundjeve, si malaria, tuberkulozi dhe HIV. Të premten në mëngjes, shkencetarët në shkollën e mjekësis të Universitetit të Pittsburgh, thanë që ata do të kryojnë një copë stili band AID, i cili shkaktoj një përgjigje të antitrupave në minjë, që mund të parendaloj sëmundjen për ndoshta një vitë. Me anën tjetër, studiuesit në Australi thanë se ata do të arrin një trajtim bazuar në përpjeket e më pashme për të bërë një vaksin kundër SARS, e cila mund të funksionoj.